Lidhur me disa veprime individuale të fundit të deputetit Enkeled Alibeaj, Komisioni i Rithemelimit të Partisë Demokratike deklaron Savion. Pas shkarkimit nga çdo detyrë nga Kuvendi Kombëtar i Partisë Demokratike i datës 30 prill 2022, deputeti Enkeled Alibeaj nuk përfaqëson as Partinë Demokratike dhe as grupin e saj parlamentar. Me gjithë këtë, ai vazhdon të përfshihet në farsën e turpshme të Edi Ramës, të negociatave për zgjedhjen e presidentit të Republikës me opozit të emëruar prej ti. Deputeti Alibeaj dhe cili do që merë pjesë në farsën elektorale të Edi Ramës, përfaqëson thjesht veten dhe problemet e ti dhe kurse si opozitën shqiptare. Deputeti Alibeaj po përpiqet që të zgjedhë në dorë presidentin e Edi Ramës, ose më së paku, ta legjitimoj atë për kundrejt ndonjë pazari të ti. Kjo përbën tradhti ndaj qindra mira zgjedhësve shqiptar, të cilve Edi Rama, bashkë me patronazhistët, paratë e drogës dhe krimit, bandat e lidhura me qeverinë dhe duke përdorur të gjithë narkoshtetin, u rrëmbeu voton. Për rrjedhoi, Edi Rama nuk ka vota të ligjshme për të zgjedhur një president legjitim me votat e tij. Rikujtojmë këtu se me urdhër të Edi Ramës dhe në pazare me këtë të fundit, Lulzim Basha dhe Enkeled Alibeaj, për herë të parë në historinë e Parlamentit Shqiptar, shuan, akoma pa u mbledhur, Komisionin Hetimor Parlamentar të votuar në tetor të 2021-shit për zbardhjen e masakrës zgjedhore të 25 prillit. Qëndrimi i Partisë Demokratike për zgjedhjen e presidentit është i qartë. Partia Demokratike angazhohet në këtë proces vetëm në rastin se pseudo-majoranca vendos të pranoj për president Republike kandidatin e opozitës së vërtet, e jo opozitës së emëruar, i cili duhet jetë një emër konsensual i forcave politike opozitare. Thirrja nga ana e deputetit Alibeaj me porositë të Ramës e mbledhjes së grupit parlamentar është një fyerje e rëndë për të gjithë demokratët dhe një akt i paligjshëm. Alibeaj, si deputet i thjesht, nuk ka më asnjë autoritet për të thirrur mbledhje të grupit parlamentar. Komisioni i Rithemelimit i bën thirrje të gjithë deputetëve të Partisë Demokratike ta ignorojnë këtë thirrje dhe të mos bien pre e lojrave të Basha, Rama, Alibeaj, me fasadë opozit dhe agendës të tyre antidemokratike. Thirrja e mbledhjes së grupit parlamentar të Partisë Demokratike përbëhet vetëm nga kryesia e grupit parlamentar, që përbëhet nga antarët e saj dhe nën kryetarët e grupit parlamentar. Kryesia e grupit përcakton edhe rendin e ditës të mbledhjes së grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Mbledhja e grupit parlamentar të PD-s pas shkarkimit të zotit Alibeaj nga kuvendi i datës 30 prill 2022 deri në zgjedhjen e kryetarit të ri do të kryhesohet nga nën kryetarët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Komisioni i Rithemelimit të Partisë Demokratike dënon si mafioz tipike dhe fyese për shqiptarët edhe institucionin e nderuar të presidentit të vendit, praktikën antikushtetuese edhe për institucionin e nderuar të presidentit të vendit, praktikën antikushtetuese që Edi Rama me opozitën e tij të emëruar po ndjekin për zgjedhjen e presidentit të Republikës. Faleminderit.